Один земрина, четвенько пішла за кеф, Німіна. Vjetra qytetar ka mblokuar hyrje dalje të Kumanovës për të mos lejuar që kreu i PD-së Ali Ahmeti të hyjë në këtë qytet. Qytetarët mblodhën dhe bllokuan rrugët më njëherë pas lajmit se Ali Ahmeti do të vizitojë lagjen e Trimave. Baba i komandant Shqiponjës, Mehdi Zaneli, i është bashkangjitur turmës dhe tha se Ali Ahmeti nuk ka çfarë të kërkojë në Kumanovë. O, kje ki hukë Kumanovën, kje hukë kejtë Macedonijës, o, o, njeri. Я зек його, О, хоч понеділь не екран підійшов. Як понеділь буду мені телевізорі? Бо коси хоче ми дали пара мозус. Бо, ми дріл крит. Ай, ну, ко таман. Ні, чи дріл крит, а ну, ко таман. Бо, тут ми кон бурі вертєт. Тут ми ньо хокі. Бо, ну коли це помогти, бой вона у них. Е, брава вона командир Шіпоня, брава командир Чесля, Ефтірова. Ну к Ефтірове, пайму, що ви у Лонтонде. І тут кам шельма ула. І не кіс ківе долин пара попи. Edhe një qytetar i lagjës së Trimave tha se Ahmeti nuk ka çfarë të kërkojë në Kumanov, pasi sipas tij, ai është përgjegjës për gjithçka çfarë ka ndodhur atje para disa muajve. Banorët vazhdojnë të mbajnë të bllokuar rrugën, ndërkaq mësohet se Ali Ahmeti dhe ekipi i tij nuk janë nisur për në Kumanovë.